Bardhi me profesorës të OSBE-s, e para, e dyta, po ju pyes për ditësatën e erë, çfarë do të bëni në Komisionin e Reformës Zgjedhore? Tashmë bashkëkryetare nuk kemi, besoj se kemi kërkuar, ne kemi kërkuar që të zëvendësohet një herë bashkëkryetari. Absolutisht. Kërkoni ende edhe tani? Po pa diskutim. Është pamundur. Pa diskutim, jo, nuk është pamundur, gabim. Edhe nesër është mundur. E ke gabim, e ke shumë gabim sepse zëvendësohet edhe unë, po nuk më e ke humbë besimin zëvendësohet. Ne kemi firmosur sot, edhe unë sot kam depozituar në kuvent, kemi nesër do të nis puna. Po kemi depozituar pra në kuvent. Nuk do të thotë gjë që mund të nisi nesër, shtyhet, shohet kuvent, voton kuvendi prapë për zëvendësimin dhe vazhdon normalisht. Një variant. Nëse ky nuk pranohet. S'do ketë komision. Për reformën zgjedhore. Po ne nuk do e lejojmë që të bëhet komision për reformën zgjedhore këtë reformë. Do të vazhdoni procesin. Do të vazhdojmë, po do vazhdojmë. Nëse garda nuk ju lejon të futeni brenda kryesisë kuvendit. Do të vazhdojmë, do të vazhdojmë kolekte mi, un do jem komision të reformën zgjedhore, sepse kemi parë raste edhe kur ju kanë ndaluar që un jam ato të ndalojnë që mos jesh as në punë, mos më fut brenda, kupton ti? Mirë ato që janë të përjashtuar, por nuk lejosh ata të futin në sallën e kuvendit. Të njëjtin gjë dhe un pranoj bërat atë qasje simbolike për të treguar që ore ku jeni çmend, do të hipë si për kokat juaja për të shkuar në parlament në punë. Jam punë, më vend punës tim. 35 minuta nuk mlam hyn brenda. Mas 35 minuta reagova. Edhe nesër un jam në komision reformë zgjedhore në orën 11. Do shikojmë. Bashkë ju zoti Spau dhe? Jo, s'është zoti Spau, zoti Bylik Bashi. Zonja Metalia, nuk mbaj men dhe sepse të një bëkove. Po, vëndi i zonjës Grida Duma, do të zëvëndsohet? Pa që jetë me gjatë, po të temë të në televizor, 100 i shalos dhe tjera. Pa e kupto pra që nga pra, një vit pra, nuk e zëvëndsohet më burë, që të temë të? Po pse, cili është argumenti? Farë ma nësë argument, zduam, se bëjmë, sta, nuk në pëlqeni. Pa kupto pra pra në këtu ka një anshpëri totale. Në zonja Duma, është këtë në televizion, dhe nuk e zëvëndsohet më zëtëri. Hajde më të votojmë edhe kim bukur kesën. Çfarë pritet që të vendosni nesër? Tjetër gjë. Me tjetër gjë.